Because when you're bar, you can't have a malin, or can't have a trungelia, can't have a mungesa. Dua, the show, the thing is a year of the city art, the touch of the very thing, but the same public drum. The jeep, the kimmy print precovers, the edhe të njëri tjetër pse s'ma shkrove, pse s'ma pe, pse s'ma gale, pse s'isha atë ditë kur unë kisha nevoj për ty. Është dhe reciproke kjo. Unë mendoj që edhe me këtë që pam sot, po edhe në aktivitetet që do vinë nesër, Samiti I plotësoi ato kriteret e tij, krijoi atmosferën, krijoi mundësinë për të shprehur dhe për të dhënë mendime. Dhe kjo është shumë pozitive. Nuk më merr të mendja që të kishim që të vinin kaq shumë njerëz pikërisht për këtë punë nga shumë vende të botës edhe nga larg. Se mund të kuptoj praninë atyre që do në Itali apo Greqi që është afër, po më habiti si të mos prania njerëzve që vinin nga vende që janë shumë larg dhe që nuk do të justifikoj atë pak të në mendjen time thjesht pjesëmarrje në një samit, po të mos kishte një interes të madh. Nuk si duket, ardhja atyre këtu është e shtyrë nga një interes I madh. Bashkëpunim shëmbullor u realizua përmes pikërisht bibliotekës kombëtare, Ministrisë Kulturës, Ministrisë Jashtme, Ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Washington dhe Konsullatës së Shqipërisë në Boston. Për kthimin para 3 ditësh të 272 librave të tjerë të bibliotekës së çmuar të Fejkonicës në Shqipëri. Ky është një shembull jashtëzakonshëm, kuptim plot, domethënës që tregon se kur të gjithë ne punojmë bashkë, vlerat aq të çmuara të rralla të trashëguara, të kërcënuara, mund të vinë dhe të ruajnë këtu për gjithmonë në shtetin tonë, në Shqipërinë tonë. U krijuan themelet e këtij bashkëpunimi, I cili ekzistonte edhe më parë, për të qenë të sinqertë, por që tani ekziston në mënyrë të zyrtarizuar, të oficializuar. Dhe mbas 2-3 vitesh, kur do rikthehemi, ose do shtatë vitin tjetër kur do rikthehemi për samitin e dytë, ndoshta do t'i japim edhe llogari njëri tjetrit, çfarë kemi bërë ne mbas këtij samiti. Nëse ngelet këtu, kjo do jetë do ta fshi harresën. Nëse do vazhdoj do jetë shumë pozitiv.